Rënja e mundshme në tokë e copëzave të raketës kineze ditën e djeshme shkaktoi shumë zhurmë në të gjithë botën, ku në rrjetet sociale vëmendja u përqendrua në trajektorin e saj, nëse ishte duke kaluar mes nesh dhe nëse do të na prekte. Por tani më mund të kthehej qetësia, pasi pjesëzat e raketës kineze që po kthehej përsëri drejt tokës janë shpërbër e kanë rënë në Oqeanin Indian. Lajmi u bë me dije nga autoritetet kineze. Pjesa më e madhe e raketës u shkatrua gjatë rihyrjes. Konkretisht, mbetjet ranë në perëndim të ishujve Maldive. Është ende e paditur nëse mbeturinat ndikuan në tokë ose ujë, the Agjencia Shtetërore e Mediave në Kinë. Autoritetet e gjumimit të SHBA-s dhe Evropës monitoruan rënjen e pakontrolluar të raketës Long March 5B. Sekretari i Mbrojtjes së SHBA-s Austin tha se Kina kishte qenë neglizhente, duke lejuar largimin e raketës nga orbita. Sidoqoftë, ekspertët e hapësirës kishin parashikuar se shanset që kjo raketë të godiste ishin shumë të vogla, për shkak se shumë sipërfaqe të tokës janë të mbuluara nga oqeani dhe zonat të mëdha toke janë të pabanuara.